Përshëndetje dhe mirë se vini të shihni videon Glikoliza. Çfarë është glikoliza? Glikoliza është zbërthimi i glukozit, që është një sheqer me 6 atome karbon, në dy molekula më të thjeshta me 3 atome karbon secili. Glikoliza mund të ndahet në dy etapa, etapa e investimit të energjisë dhe etapa e fitimit të energjisë. Në këtë faqe unë kam përshkruar shkurtimisht glikolizën dhe çfarë ndodh gjatë reaksionit të parë. Në faqen tjetër kam përshkruar në hollësi çfarë ndodh gjatë reaksionit të dytë, tretë, katërt, pestë dhe gjashtë. Vazdoj në faqen tjetër me reaksionin e gjashtë. Jam zgjatur pak këtu sepse këtu prodhohet një molekulë e rëndësishme, prodhohet NADH-ja, që është një koenzim mbarëse e elektronave. Pastaj çfarë ndodh në reaksionin e 7? Të 8 çfarë ndodh? Të 9 dhe të 10. Ju keni të përshkruara në detaje reaksionet e glikolizës. Janë 10 reaksione dhe 10 enzima specifike për çdo reaksion. Unë tani po kaloj tek shpjegimi nëpërmjet kësaj diagrame i procesit të glikolizës. Pra fillojmë me glukozë. Glukoza nuk është aktive, ajo para përgatitet, kërkon energji që të nënshtrohet procesit të glikolizës dhe kjo energji merret nga ATP-ja. ATP-ja hidrolizohet dhe prodhon ADP, adenozin difosfat, dhe një grup fosfat që bashkohet glukozës nëpërmjet veprimit të heksokinazës, të enzimës heksokinazë. Dhe ky grup fosfat bashkohet tek karboni i 6 këtu. Prandaj kjo molekulë quhet glukozë 6 fosfat. Pastaj hyn në veprim një enzim tjetër, fosfoglukoizomeraza, që e riorganizon glukozë 6 fosfatin në një izomer të saj, pra prodhohet fruktozë 6 fosfati. Si që shikojmë tani kemi një cikël këtu me 5 atome karbon dhe një është këtu e një këtu, dhe formohet fruktozë 6 fosfati. Pastaj nën veprimin e një enzime tjetër, fosfofruktokinaza, fruktozë 6 fosfati merr një grup tjetër fosfat, pra përsëri bëhet hidroliza e ATP-s në ADP dhe grupi fosfati bashkohet kësaj molekule dhe formohet fruktozë 1,6 bifosfati. Bi do të thotë 2, një grup fosfat te karboni i 6 dhe një grup fosfat te karboni i parë. Dhe harxhohet një molekul tjetër ATP. Pra deri tani kemi harxhuar, kemi përdorur dy molekula ATP, një në këtë fazë këtu edhe një në këtë fazën këtu. Pastaj në veprimin e një enzime tjetër, aldolaz, ky komponim shpërbëhet, ndahet në dy komponime më të thjeshta, në dy sheqerë më të thjeshta me 3 atome karboni secila. Tani dihidroksiacetoni nuk vazhdon procesin sepse nuk ka enzim që të veprojë mbi të, por kthehet në izomerazë. Kështu që kthehet në gliceraldehid nëpërmjet enzimës izomerazë. Kështu që në fakt kemi dy molekula tani të gliceraldehidit, 3 fosfat, që vazhdojnë rrugën e glikolizës. Nga ky stad, tek stadi tjetër këtu, kemi formimin e dy molekulave NADH. Pra futen dy NAD+, të cilët kapin elektronet dhe NAD+ i oksiduar reduktohet në NADH. Kjo është një mbartës elektronësh dhe elektronet kanë energji, kështu që këta janë mbartës potencial të energjisë. Dhe enzima këtu është gliceraldehid trifosfat dehidrogenaza. Pastaj unë kam vendosur dy në fillim të çdo, sepse janë dy molekula. Pastaj një enzim tjetër, fosfoglicerkinaza, futet në veprim dhe energjia
përdoret për të bashkuar dy grupe fosfat tek ADP-ja dhe formohen dy molekula ATP-je. Pastaj procesi vazhdon, futet një enzim tjetër, fosfoglicerumutaza dhe prodhon dy fosfoglicerate këtu. Kemi një reorganizim përsëri të atome të fosfatit dhe të oksigenit të gjitha atomeve. Në këtë fazë këtu futet një enzim tjetër në veprim që quhet enolaz dhe largon dy molekula uji dhe formon dy fosfoenolpiruvate që janë me energji të lartë. Pastaj energjia përdoret për të bashkuar një grup fosfat tek ADP-ja, por ne kemi dy molekula, kështu që dy molekula ADP-ja plus dy grupe fosfat formon dy ATP dhe enzima këtu është piruvat kinaza. Dhe që këtu pastaj kalohet në produktin final, në produktin e fundit që që është piruvati, pra krijon dy molekula piruvat. Tani le të shikojmë ku shpenzojmë dhe ku fitojmë energji në formë të ATP-s. Në këtë fazë këtu, futet një molekula ATP-ja, pra energjia shfrytëzohet këtu, përdoret, pastaj në këtë reakcionin këtu, pra nga reakcioni 1-3, përdoren dy molekula ATP-ja. Pastaj, në këtë fazën këtu, formohen dy molekula NADH-je. Kjo energji nuk përdoret direkt këtu, këto mbartin elektron me energji të lartë, por energjia e tyre nuk shfrytëzohet këtu, ato duhet shkojnë tek elektron, tek zinxhiri i transportit të elektronëve të prodhojnë ATP atje. Pastaj prodhohen dy molekula ATP në këtë stad këtu. Dy këtu, vazhdojmë, prodhohen dy molekula të tjera ATP në këtë nga reaksioni 9 tek i fundit. Pra, në total formohen 4 ATP, dy këtu dhe dy këtu. 4, përdoren 2, 4 minus 2, 2 ATP është fitimi neto i energjisë, 2 ATP, dhe 2 molekula NADH-je, që janë mbartës, janë koenzima, që mbartin elektrone, dhe në qoftë se ka oksigen molekul në qelisë, këto piruvatet i nështronë pastaj procesit të fërmarsializor në ciklin e krepsit, pastaj në fosforilim oksidativ, në zinxhirin e transportit elektronëve, kështu me radhë. Faleminderit që shikuat videon dhe në qoftë se ju ka pëlqyer, subscribe.